Unë jam Luan Qupani, jam nga Gjakova. Mirë me Zene Poçaris, që 29 vjetë. Zene ku trashegu prej gjyshit tem, Dalaman Qukani. Është më rëndësi që Zeja Poçaris ti përcillet gjeneratëve të reja. Mu më pëlqen ky zanat, sepse është i vjetër edhe s'ban mu harru. Traditat dhe zejet e vjetra duhen të ruhen dhe të kultivohen. Ju lutemi, mbroni trashëgimin tuaj.